Padyshim, një tjetër ngjarje e kësaj jave ka qenë në marrëveshja mes Shqipërisë dhe Italisë për emigrantët, që nga nëntori, kur ajo u bë publike, mentor ka patur shumë diskutime, është trajtuar në për studio, pro dhe kundur, dhe rikthehet sërish tashmë që kjo marrëveshje po merjet. Është inauguruar kampi i pritjes dhe shumë shpeti dhe ai i strehimit. Me aq sa di, si gazetar që vazhdimisht kërkon dhe hulumton, si të duket kjo, çfarë të rri dhe çfarë nuk të rri te kjo marrëveshje? Nga pjesa jonë, unë nuk shikoj asnjë lloj problemi dhe përtej nonsensit kushtetues që një copë tokë aty mund të quhet territor me ndikim italian, madje Rama shkoi edhe më tej, u thashë gjini është italian tash, por që ajo copë tokë të administrohet nga autoritetet italiane, pas disa vitesh ata do ikin, kanë drejtur turqit këtu 500 vjet dhe kur ikin nuk e morën tokën kurrë, se lan këtu ku ishte. Pra nuk është ky një problem. Ndikim financiar nuk ka sepse ne spaguajmë asnjë kacidhë. Po s'marrim asgjë më. Padyshim. Nëse në raste të tilla qeveria do të ishte treguar e zonja për të negociuar diçka tjetër, sepse në politikë kjo është. Pranoj diçka në këmbim të diçka e tjetër, por me sa duket negociata nuk ka qenë një gjë që mund të shërbejë Shqipërisë, por vetëm një gjë që i shërben politikisht qeverisë. Pra në këtë këndvështrim as fitojmë as humbim në raport me kampin. Ajo është një zgjedhje tërësisht politike që i shërben kryeministrës së Italisë, e cila është një politikane e djathtë dhe në fushatë elektorale luftoi fort me kauzën e ndalimit apo zgjidhjes së krizës së refugjatëve, të emigrantëve të paligjshëm. Për shkak të pozicionit gjeografik, Italia është porta e parë e Bashkimit Evropian që pret gjithë fluksin me historira, me tragjedi të mbytura, të shpëtuar e tjerë e tjerë. Dhe ky është një problem i madh që nuk zgjidhet dhe përballë gjithë asaj që ndodh në Itali, kampi i Lezhës është një kasolle. Po. Dhe ajo kasollja e gjadrit nuk mund ta zgjidhë problemin e madh të emigrantëve. Ajo duhej aty si një instrument politik për ta shitur Meloni në vendin e saj, si një zgjidhje që unë po përpiqem dhe po gjej një zgjidhje. Po, dakord, kjo ishte i shërben Melonit, po kryeministri Edi Rama pse e pranoi këtë propozim? Tani nuk do besojmë për shkak të zemërgjërsisë, apo po projekton diçka të largët në shërbim të vendit. Rama mendon diçka tjetër? Ishte një gjë e tillë, nuk do ishte keq, por nuk shikojmë projekcione kaq afatgjata. Ramës i intereson një marrëdhënie shumë e ngushtë me kryeministren e një vendi siç është Italia, është një vend i G7-s, fuqia më e madhe ekonomike e katërta në fuqitë më të mëdha ekonomike të Evropës. Meloni do jetë aty përjetësisht, shumë shpejt. Pas Ramës do jetë përjetësisht, por për momentin u shërbejnë politikisht njëri tjetrit, në kushtet kur Rama nuk do shpenzonte asgjë dhe s'do dilë të kushti thoshte për para se t'japësh para për emigrantët atje, jep sa para për emigrantët shqiptarë që s'po din ku kanë shtëpinë aty edhe këtu brenda vendit. Kështu që në këtë kuadër s'kishte pse të kishte asnjë lloj ngurrimi. Është një përfitim politik, gjë që e pam edhe në vizitën e fundit të Melonit në Gjatër, që ishte një vizit pas një lloj lidhje. Po, pse pas? Qështë, po s'kishte sepse s'kishte për çfarë vinte. Kampi s'ka përfunduar akoma. Duhet kishe filluar në fund majt, s'është bërë gati. Këto janë si ato inaugurimet të rrugëve tona që inaugurojmë një herë në fillim, pastaj kur është bërë 1 kilometër, pastaj inaugurohet një herë kur bëhen 2 kilometra, pastaj inaugurohet në fund dhe pastaj rifillojnë punimet nga e para dhe pas 3 vitesh akoma s'kan përfunduar. E njëjta gjë ishte. Ishte thjesht një stisje nga ato që në komunikimin politik quhen ngjarje të fabrikuara, erdhi për të këmbyer një vizitë dhe për të kthyer Ramës në një farë mënyre një lloj nderi politik për t'i treguar mbështetjen e saj në kushtet kur dy reportazhe televiziv të Rai 3 ishin përgatitur dhe që atakonin fillimisht Melonin dhe pastaj përpasoi edhe Ramën.